Bexhet Pacolli zbulon arsyen përse nuk ishte në rivarrimin e Liridona Ademaj. Ai është prononcuar në media duke treguar se nuk ka mundur të jetë në rivarrimin e Liridonës, e cila tashmë prehet në adheun e saj, ka treguar sepse nuk mundi ishte në një udhëtim pune dhe kjo e ka bërë të pamundur për të qenë për së dyti herë në rivarrimin e saj. Por sigurisht ai ka shprehur familjarëve të saj ngushëllimet më të sinqerta nga ana e tij, duke u bashkuar me ta në mënyrë virtuale duke mos qenë prezent.